në shkollë publike, që punojnë në Kosovë. Me sho shtetin e shtetit bashkuar të Amerikës. Sepse jo e shon poshtë paftyrësi, është mos më njohje. Nuk është problem Bleron Baraliu. Nuk është problem Bleron Baraliu. Baraliu është i sinqert në bindjet edhe në ato çka prezanton. Problemi është Mimoza Kusari Lila. Po, problemi është Mimoza, sepse Mimoza as nuk beson, as nuk mendon, edhe as nuk është në bindjet edhe kret asaj çka prezanton zona Kusari Lila. Nuk është kjo përplasje me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ajo del në kuvent, edhe thotë jo, nuk kemi përplasje, kemi vetëm pajtim. Na kanë pavlajmë u që do vlohen për shtetin. Ja, pa çu këtu. Ta kanë thënë, Alir, vesh lam se e kam shumë të rëndësishme me këto. Un kam shumë respekt për Bleronin. Edhe për gjithë njerëzit, edhe për Sadir Ramabajën, edhe për gjithë njerëzit që janë sinqert mbrojnë lëvizjet vetëvendosje. Jo, nuk kam lëvizja vetëvendosje. Edhe Bleroni nuk është vetëvendosje. Bleroni nuk është vetëvendosje. Që përfaqësojnë bindjen demaciane brenda lëvizjes vetëvendosje. Mos harroni, lëvizja vetëvendosje është më shumë e Adem Demaçit sesa e Albin Kurtit. Varet cilin Albin Kurt po e don, Albin Kurtin e Adem Demaçit, Albin Kurtin e me kravat. Kjo Albin Kurti me kravatë, thash dhe maherët, kjo nuk ka për një me. Dhe nuk e ka për një me këtë punë. As nuk qëndron gjatë kështu. Kthehet në Albin Kurtin e Adem Demaçit. Pra njerëzit e sinqert mbrana vetëvendosjes. Njerëzit që për një me besojnë në kauzën e lëvizjes vetëvendosje për bashkim kundër Kosovës Atisariane. E kanë për një me këta, unë kam respekt për ta. Unë s'kam respekt për këta, cilt edhe kanë qef mu kanë ka pak vetëvendosje, edhe ka pak atisar, edhe ka pak, adin, dishysh si ketë ka pak, se për ju pëlqen pushtetit. Ja Stalin pak. Se për ju pëlqen mu kanë pushtet. Pas mund është ti përshka këtë pushtetit me e gjdorë prej, mu kanë ashi pasin qërë sa me thonë unë jam, unë kam e gjdorë për i bashkimit komtar. Mund është me e gjdorë. Dhe jemi të ratave të ambasadorit Amerikan, Beograd, që pëndu këtë që ajo ke tema ma herët para se me në ndërprej. Po, ajo ke para një 25 minuta. Nuk jam i sigur të kushtrim që ambasadori ka të garantuar qëndrimin e sërë pro propozimit Franco-German. Ne kemi parë konferencën e Zotit Vuçi si cili thot që duhet të pranojmë, por po ashtu aludon që diskutimi duhet të vazhdoj edhe në instancat e tjera të shtetit. Ta shtë mund është me argumentu me thonë, po Zotit Vuçi që është një farë diktaturi i butë, atje dhe qdo porë tjetës politike e kontrolon, kështu që debati ka me qenë vetë si përfajtësor dhe kjo mund të bërë. Me gjitha te, kjo mund të jetë loj për ta për ta shtyrë fajn të Kosova, kinë se Kosova është faktor destruktiv, a në fakt nuk është e sakt që Serbia e ka pranuar planin Franco-German. Në parem e ka pranuar, por kjo nuk është e vërtet që në tërsi e ka pranuar. Mos të harrojmë pa ashtu që Serbia ka dërguar komente për planin Franco-German dhe nuk jam i sigur që i ka pranuar të gjitha pikat. E vërtet është, kanë munges të informacionit të Skobare dhe Qolleti. Dush mi u shkru ti. Dush që dush mi u shkru. Politika në tavolin bodh, nuk së mund më tash me fjallë diplomatve me këshyrë, nuk është e 100% politika. Po, vetë ta përmbyllë shala. Garanci tjetër, masi pas kam probleme në asiguru një, nuk s'pu kuptoj që shë kam problem, po hajtë pezojmë që e kam problem. Me bo shqiptarë të Luginës Preshevën, Preshevës asociacioni i komuna shumës shumës shqiptarën Preshevën. Edhe ajo është një farë garancë. Unë edhe në si rast e kësha pranu. Asociacionin komuna me shumës shqiptarën. Po e këtim të shijë është. Analizë.